Video saj që imitoj bashën me gafat e ti që me ndirjetin, fenomeni TikTok të regon si undje kur Ramaja ripostoj, më moro në telefon, më thama Maja, qëfar po bën mojë? Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha është bërë viral në media dhe rrjetet sociale për gabimet e shumta në për Jona Sheha, i cilësuar edhe si fenomen i më i ri në TikTok, u bë edhe më njohur kur kryeministri Edi Rama i shpërndau video në rrjetet sociale. E ftuar në një emision të mëngjesit, ajo ka treguar se si lindi video ku imitonte kryedemokratin Lulzim Basha me gabimet e tij në llogaritje. Jona ka theksuar se është habitur shumë pasi u bë e njohur më njëherë duke i ardhur shumë mesazhe. Video për bashën lindi krejt natyrisht. Kto patatet se që po më krijojn, por e lash. Më pas u riktheva dhe ula e bëra. Më tha mamaja, çfarë po bën? Po bëj një video për bashën. Vetëm kur ditën tjetër më merr një shoku im në telefon dhe më thotë që të ka shpërndarë Dirama vidion. U habita se thash ministri, nuk e prisja, ka treguar ajo.